Ngom, se unë më paska unë asi njeri, e asi mësitninje që shkon bo qetë. Nuk të kisha kallzu hiq. Po kisha ardhë ta kisha bo për hajr, e ti kur ta kishe marrë vesh atëherë ish bo vonë. Unë nuk po du me të marrë as ty në qafë, po as veten ja. Se sa më do ti mu tani mo nuk më do masani. Nuk o të marrë mirë as mu, për hallin tem po shka me bon tash. Nuk po du me të marrë në qafë, o baci Hasan. Po ngoje ti, ngo mu e Beqën ngoje. Unë e shkoj te motra edhe ja çoj selamin edhe kja punë shilet me kaq. Ti daje vodën, merre nusen, bjere në shpi, shukat e këtë farë pune edhe veç ishallah ju hec fati.